Ti me që me ban në diskutim prime, cili? E shihet shumë mirë se kush. Po thuj më cili? Po nuk du me thonë. Okay. Ja. Që që shpo thot Elizabeta? Që që shpo thot? Qa? Shikus të ndëruar, mirë mroma, po filloj me prime-in e radhës, ta shojmë se qka ka pas zhvillime te banorët këtë javë. Ju si që keni pa, po shihet se qka keni pa. Po shihet. Sot, ma mirë s'po foli unë, po ju e keni pa, pëdini, po shihet. U dashunu një unë edhe tjetëri, ka zhvillime, po, po shihet. Jo, pasha Elizabetën, do shme kalzu. Po shihet, po shihet. Qka me pa, na shka ki pa ti? Na kemi qitë se anë shka ka pa kamera. Elizabeta, nëse ke pa diçka që dënë me diskutu, atër nuk po ta nëjnë fjallin kërkush. Qka ke pa ti, qka ke vrejti që nuk e pas këm vrejt na? S'po du me fol fare, Ardisa. E nëse nuk do ju më fol... Ju e drejtoni emisioni, ju e përcaktoni. Jo, na e përcaktojmë për mes... Unë nuk do flasë po fare. Tjuja. Kaq. Unë nuk e di... Kaq, nuk ndije mirë, Ardisa, nuk ndije mirë dhe nuk okay. Du flasë ma. Kaq. Nuk ndije shmirë, nuk do jo, me fol. Nuk ndije mirë dhe kaq, du me fol. Okej, okay, nuk jam këtu për me të mundu, as nuk jam për me të shtimu një keq. Nuk e di, a thash diçka që të boni me undi keq? E kemi përbërç për publikun me isqaru raportet e juja. Por nëse ti nuk do me e ushpre, atër është e jotja. Në fund fundit, publiku i shetë gjitha. Freda, edhe një pytjit fundit e kom për ty. Pse nuk të interesan për pëlqimin e Elizabetës për bardhin? A kështë të qenë njëjtë nëse i shkon në i vajzë tjetër që kështë prej pëlqem? Shpe interesan se di se që ma shkulli kam kra. Okay. Kam besim të ky. A më për femna tjera reagon? Si? Për femna tjera reagon? Për qëfar? Për qëfar femrash? Për femna tjera. Hiq ma ljarë kësem prajmin e fundet, kur ca ki tha kanë më ardhë disa vajzat, kur u përmendë. Ta shë dhëmë shaka, podcast. Ardisa, bëmë shaka me Sakit dhe Gjelos, edhe e kemi... I pres me qef, Ardis, dhe banorët. E për këto e patëm fjallën, Freda, për këto reagimet e tua. Se për Elizabetën po thu, nuk më interesan se e di qëfar më shkulli, po në momentin që përmendët në i vajzë tjetër, në i mundësi që mundët më ardhë kosh... Edhe aty e ka pak gjelosin, po që se shprej shumë. Te Elizabeta? Po e kam, jesu se ke, kam, po. Në kam do në vëlletash, në kam e ki burrin. Vesh kur kanë gopi këtu, pju, atë. A një është këse ki pa ofë. Edhe që kam pa unë. Ardisa. Ajde bardë edhe mendimin tënë po e dëgjojmë edhe po e përmbyllim këtë tem, sepse kemi diçka të rëndësishme për me bo. Këtu në, une, këmë thonë edhe shumë hera, këmë kam gjemë me Marinë, shumë që s'ka me mujtë dikush me mi ndalu, senë që me folën edhe për sërrisë për herë të fundi, si për fredën, si për gjithë këmë për marë parasysh, që une me krejtë këmë me folën, deshtën apo nuk deshtën, kështu që së në mandalon as Freda, as një banor edhe as kush tjetër. Ka që kisha? Në regull, Kleves pati edhe diçka tjetër më shtu të lutem, sepse po e përfundojmë. Erë tjetër mona i meni më fytyrën e hotelit dhe i bëni auto provat, Allah, se filloni në ankesat ju.